Një pjesë i thujmë atje Maholla Beqoviqe, i kanë marrë edhe ata, di grupe grupe qysh si i kanë një krisma që janë të bu ata fshatarët për me ikë. Një pjesë kanë ikë për Petrovë janë shku, e një pjesë janë largu, janë shku për Molit janë gjitë. E të na llogarita neve që jem në këtë pjesë kënina, edhe kanë hosë në Sërb, ata kejt t'armatos, kejt t'lidht me sholla në kry e me maska, që s'ka mujtë edhe shumë pak, që kanë mujtë mi dallu e mi njoft, se krejt janë konë që si Tarkoni. Shkijet edhe i kanë marrë tana i kanë pushku. Mesin e ty edhe familjarët janë konë baba, nona, dy axhallarët edhe kusherit që i kanë qëllu, prej tyve janë nom kusheri, janë të masakrun, shtatë janë të masakrun, dy prej tyve janë dëshmur.